Do të ndalemi tek një lajmi fundit, pasi në këtë moment ka përfunduar mbledhja grupit të PS-s dhe po flet zoti Peleshi ndikim. Bas mbledhjes së grup parlamentar Partisë Socialiste, un jam i gatshëm të ju përgjigjem pyetjeve tuaja, po dhe të ndaj me ju diskutimet edhe vendimarrjen në grup. Në fakt jemi para një seance parlamentare të ditës së enjte përveç ditës së sotme, që është seanca për diskutimin e çështjeve të komuniteteve, që nuk ka një ngarkesë shumë të madhe parlamentare. Kemi diskutuar për rendin e ditës, edhe thjesht dua t'ju konfirmoj që grupi parlamentar i Partisë Socialiste do të vazhdojë të ndjek me përgjegjshmëri të gjithë jetën parlamentare, komisionet, siç ka filluar ditën e sotme, do të vazhdojmë dhe nesër dhe seancat. Edhe seanca e sotme është një seancë e rëndësishme, një seancë për komunitetet, mbas një jave që e quajmë java e gjelbër. Partia Socialiste, gjithë deputetët e saj, edhe po gjithë trupa e kësaj organizate, ka qenë në teren që atë javës kaluar në shumë intensive, në shumë, me shumë takime në gjithë Shqipërinë, edhe në kuadrin e javës e gjelbër, po edhe në kuadrin e një aktiviteti politik të shtuar, si që kuptoni tani me fazën në cilën po futet dal nga dal politika shqiptare. Drejt zgjedhjeve të vitit që vjen. Zoti Peleshi, pavarësisht qëndrimit dhe aksionit të opozitës, si në komisionin gjithashtu në parlament, ju do vijoni punën pa u shqetësuar nga aksioni tyre, siç është ditën e sotme që nuk po marrin pjesë në komisione, pastaj kanë dhe një mbledhje për të vijuar me seancën plenare. Pavarësisht aksionit të tyre, ju do vijoni punën në komisionet e parlament? Sot është zhvilluar një seancë e Komisionin për çështjet europiane, ku ka kaluar raporti për pozicionin e Shqipërisë në raport me Bashkimin Evropian. Është një hap përpara në këtë proces që ne po e ndjekim, pozicion negocius me Shqipërisë, ne po e ndjekim natyrisht me shumë seriozitet. Në mbledhje kanë marrë pjesë edhe disa pak deputet të opozitës. Ka dhe komisionet tjera që po zhvillohen sot, si që është komisioni i ligjeve, komisioni i veprimtarive produse, pra jeta parlamentare po vazhdojmë. Ata nuk po janë të komisioni i ligjeve. Po ne pavarësisht, ne do të vazhdojmë jetën parlamentare dhe komisionet, natyrisht në zbatim të rregullores, është zgjedhja e opozitës nëse do të marrë pjesë apo jo. Do të jetë bllokim, do të vjen online siç keni vepruar më herët. Po nuk kemi pse paragjykojmë, deri tani s'ka qenë nevojshme të ketë mbledhje online, janë zhvilluar. Komisioni që është europian zhvillua fizikisht. Opozita ka paralajmëruar se do ketë më marrëdhënie institucionale me majorancën pas asaj që ndodhi me dënimin e deputetit Ervin Saljani. Në këto kushte, në rast opozita do të bëjë bojkot, do të shkoni drejt komisioneve online, si shkeni bërë më herët, e keni menduar skena? Nuk e kemi kuptuar mirë vendimarrjen e opozitës, nuk e di se ç'do të thotë ndërprerje marrëdhënieve institucionale me majorancën. Shpresoj të mos përkthehet si bojkot, nuk është përmendur kjo fjalë. Bllokim gjithashtu nuk e di ç'do të thotë. Nena qëndron mbi krye ligji, procedura, rregulloria, të cilat ne opozita dhe çdo shqiptar duhet të zbatojë. Kështu që ne do zbatojmë ligjin dhe procedurat e rregulluara të Kuvendit të Shqipërisë. Do të vazhdojmë mbledhjen sipas ligjit. Si keni përjetuar ju arrestimin e kolegut tuaj Ervin Saljani? Ju e dini që ne nuk e kemi bërë tani për kulturë politike të mos komentojmë me përjashtim kryeministrit, me përjashtim kryeministrit në Twitter. Të mos komentojmë zhvillimet e organeve të drejtësisë. Nuk e kemi bërë këtë askur ndonjë kolegi ynë ka patur apo ka një çështje të hapur. Kështu që mos më kërkoni të komentoj një vendim. Ju kërkova një përgjigje tuaj personal për vendimin e formës së përtash, një deklarim publik të ndoshta të pasaktë, por që ka shkuar në burg. Ndërkohë që me kolegët tuaj, s'mund të jem as unë, as grupi parlamentar i Partisë Socialiste, as qeveria mbi organet drejtësisë. Për këtë ditë kemi punuar të gjithë bashkë, edhe këtë kemi kërkuar, më falni. Nuk ka zbatuar vendimin në gjykatë kushtetuese për kolegun tuaj. Këtë kemi kërkuar dhe shqiptarët, edhe këtë ka bërë dhe politika shqiptare në këto vite, pra reformën në drejtësi që do të thotë t'i ndajmë punët, t'i ndajmë pushtetet, drejtësia të ketë punën e vetë, në mënyrë të pavarur, ekzekutivi punën e vetë, legislativi punën e vetë. Pyetjet që ju po më bëni, me gjithë transparencën që më karakterizon, janë një lloj mbivendosje e këtyre pushteteve, që unë s'më duket korrekte, ta bëj. Ju mbivendosur pushtet mbi gjykatën kushtetuese kur nuk e keni respektuar vendimin e saj për të mbrojtur një kolegun tuaj?
Nuk bëhet fjalë për mbrojtjen e ndonjë kolegu, e kam sqaruar edhe më parë, asnjëherë nuk e kemi bërë këtë gjë. Nuk kemi kundërshtuar zbatimin e ndonjë vendimi të gjykatës kushtetuese. Vendimi i gjykatës kushtetuese po e ri përsëris kërkonte që çështja për cilin ju pyesni të trajtohet në seancë, në seancën më të afërt, e futëm rendin e ditës të seancës më të afërt dhe u hot në votim. Paqartësia që rezultoi mbas votimit pati një reflektim dhe reagim nga ana jonë, u dërgua pyetja në Komisionin e Venecias dhe presim me qetësi mendimit të tyre, të cilat unë në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste publikisht jam angazhuar, pavarësisht se nuk janë detyrues, ne ato mendime do t'i zbatojmë. Po personalisht, zoti Peleshi, keni një qëndrim për sa përket dënimit të zotit Saljani personalisht, e pavarësisht se ju keni thënë që nuk u flas personalisht, por si deputet, si koleg? Patyshim që kam qëndrim personal, por nuk jam këtu për të folur personalisht. Në ndonjë nga banaqet tuaja apo ku mund të më ftoni për të folur në mënyrë personale, mua nuk më duket fjalë pejorative, fjala banak mediatik, banak publik, nuk më duket pejorative, nuk thash kazan, që në ndonjë rast edhe mund ta themi, por nuk po e themi, po themi për banaqe normale. Nuk ju kam ofenduar, kështu që një përfaqësues i opozitës, zoti Paloka, ka deklaruar sot se opozita po parashikon të kërkojë vitin e një komisioni për të hetuar lidhjet e politikës me krimin, duke referuar përdorimit apo përgjimeve që kanë dalë në aplikacionet e kontuara së SKS-së. Në rast se opozita do ta bëjë këtë kërkesë, ata e quajnë e cilësojnë si komisioni të vërtetës. Është majoranca e gatshme që të pranojë një komision, vitin e një komisioni për të hetuar këto lidhje? Kërkesën, do ta shqyrtojmë, çdo kërkesë do vi, do ta shqyrtojmë nëse bie brenda kuadrit ligjor dhe rregulloreve të kuvendit, s'kemi pse kundërshtojmë. Por nuk mund të aludoj, edhe nuk mund të flas pa patur një diçka të shkruar. Zoti Peleshi, nëse Venecia ju jep të drejtë, a nuk vihet në dyshim dhe integriteti i gjykatës kushtetuese? Jo, nuk besoj se ka lidhje me integritetin, janë dy vështrime, të cilat nuk është rrezi, nuk është mëkat që ndonjëherë mos jenë të njëjta, pra të ketë një konkurrencë të drejtash, nëse mund ta them kështu. Për këtë arsye ka dhe institucione si ai, si Komisioni i Venecias që na ndihmojnë gjithë bashkë. Kjo do të jetë, ai mendim do të jetë në ndihmë të parlamentit, në ndihmë të ekzekutivit dhe në ndihmë të gjykatës kushtetuese. Nuk e shikoj si cënim integriteti. Peleshi, një pyetje, nuk keni një qëndrim për zotin Saljanin, por a është një president i rrezikshëm për politikën, nëse një parti politike bën denoncime publike dhe mund të dënohet për kallëzim të rrim, pavarësisht se nuk ka një kallëzim, të paktën si pretendon? Ju po insistoni që unë të komentoj një vendim gjykate të formës së prerë. Jo, them është një precedent i rrezikshëm për politikën. Mund të them vetëm kaq që vendimi nuk ishte një gjë e re, por ishte një, si më thënë, një lënie në fuqi e vendimit të shkallës së parë, por nuk e marr përsipër, nuk do ta bëj asnjëherë që të komentoj një vendim të gjykatës apo të organeve të drejtësisë. Faleminderit për sqarim. Nëse opozita thon bllokon ose shkakton kaos në seancën parlamentare, cili do të jetë qëndrimi i majorancës? Apo do të jetë përfaqësia ose ndërprerja e dashurisë? Ju thash që nuk është shumë korrekte të flasim me nëse ose të aludojmë skenar të ndryshëm, por gjithsesi po ripërsëris që ne do të kemi vetëm një linjë. Pra linja jonë do të jetë të zbatojmë detyrimet kushtetuese, zbatojmë detyrimet që kemi ndaj mandatit që na i ka dhënë vot besimi popullor, sovrani, që do të thotë të marrim pjesë në të gjitha komisionet parlamentare, të ndjekim jetën parlamentare, të marrim pjesë në seancë, të realizojmë seancën me pjesëmarrje sa më të plot mundshme dhe duke qenë aktiv natyrisht. Unë shpresoj që të mos shkojmë në skenar që janë provuar edhe më parë të jenë të pa suksesshëm për asnjë forcë politike. E kam fjalën këtu për bojkotin apo bllokimet të natyrës të dhunshme, por nuk mund ta aludoj. Shpresoj që të mos ndodhë kjo. Ne do të vazhdojmë punën tonë. Faleminderit. Faleminderit.